а ги ми още не ми кпрец шуме мине да да он е ди е ди се чуш още да ме тон мокон шпет а ги ми е кум калу 2 вет të mira në Suedi dhe fillimet e mia domethën kanë qenë në Suedi të agimi dhe na ka nimu shumë me përparu në shtrime, me përparu në çdo aspekt, jetës dhe shpresoj që shumica e trive që ato që kanë nevoj agimi mundet me tentu me ju ndimu domethën sa ma shumë trive këtë që janë. Respekt të madh për trajnerin Agim Sopi, ka edhe talenti bashnjak Adi Nalic, tani pjesë e skuadrës së njohur suedeze IFK Malmo. Nalic, gjatë një interviste për gazetën më të madhe suedeze, Aftonbladet, kishte deklaruar: "Në Landskrona kam kaluar dy sezone shumë të mira me trajnerin Agim Sopi. Ai është një trajner shumë i mirë, i cili më ka zhvilluar shumë dhe më ka dhënë vetbesim." Agim Sopi nuk harrohet as nga tifozët e ishtë skuadrës së tij Landskrona. Ata gjatë një ndeshje futbolli kishin shpalosur një transparent në të cilin shkruhej: "Agim Sopi, ti je njëri prej nesh." Gjendemi në Pildam Park, këtu në qendër të Malmës, parku ku ka ushtruar ose ka stërvitur rregullisht Enis Bardhi nën urdhrat e trajnerit të njohur shqiptar nga shkupi Agim Sopi. Kemi stërvitur, më thonë, kur kemi pas nevoj për të punuar me shpejtësi të kanëve, koordinim, kërcime. Kemi ushtru ka dy herë në ditë, para dite kemi ushtru ose këtu ose në fushë, mbas dite kemi ushtru me ekipin. Se keni shpejtësi të terenë? Po, është, mendoj se për koordinimi është një pjesë, duhet çdo sicili lojtar të ta ketë, sidomos shpejtësi të kanëve këtu në përshkallë është shumë e rëndësi, kërcimet janë, edhe për ata kemi ardhën, është vendi shumë i mirë për ushtrime edhe për natyra shumë e bukur këto. Trajneri i njohur shqiptar vazhdon rrëfimin për Bardhin. Po e nisin për herë të pare, kum pae, kur i ka qenë në dykun 8 vjet, apo 10 vjet, nuk e moj me në bashkë ushtrojket e Bedriju. Pastaj Bedriju ka qenë me një turnir atje Norvegji, pa të në ardhen këtu, preja saj dukën 2 vjet pas ishin në Dana Cup, 2011, sa e dijune. Edhe aty pa ta shku me këshyrën finalen edhe u zgjedh lojtari më i mirë i turnirit. Prej aty pa ta bisedu me Meritonin që të basi që kisha disa lidhe atje në Espanjol, isha në seminar dhe i thash Meritonin që të qojmë nisin në Espanjol në provua, ishtë një farë kampi i lojtarve në moshën e tit për trit, po. Atere nisi ishte 15 vjetë, po. Edhe i kaloj provat shumë mirë, se ishin shumë lojtarë prej krejt botës, ishte kampi madhë shumë, po e nisin e zgjodhën si të vetëmin për me ushtru me ekipin e Spanjolet. Pastaj, masi që shkoj në Shkup, mas një jave, prap, apo dy jave, thirën prap që me ushtru me ekipin e Spanjolet, edhe dërgum aty edhe ata banën shmos për me mundu me ndalen, e nisin aty, mirë për nuk ishte e mundshëm, me qënë se Macedonia nuk konë në bashkësi evropiane, edhe nuk ishte e mundër. Edhe prej aty lindi ideja që e nisit vjen këtu në Suedi, të une, në Malmo, posështë këtu në, e din edhe nisi shumë këtu në këtë parkin Pildam, sa ka vrapu, edhe ka qenë në këtu rike nisi ka 3 muj, me qenë se nuk muj keme nejtë ma shumë se 3 muj, po si turist 3 muj, pas ta e shkoj kënë Shkup, 3 muj dit atje, edhe prap mas 3 mujve djeri sa imbushi 18 vjetë. Kur imbushi 18 vjetë, atëherë e mora në përmjet disa kontaktave dërgova në Brombi, ku aty ka qenë në, do me thonë, 3 muj ditë, edhe aty u shpalë si lojtari më i mirë, do me thonë, gjatë qasoj faze 3 mujosh që gjatë vjeshtës,
edhe ka qenë aty drejtor sportiv Kim Vilfort, lojtari i njohur në kapiteni i reprezentacionit Danimarkës. Edhe ai kishte dëshirë të jepte kontratë profesionale në Brombi, mirë po nuk mund të pa pëlqimin e sport drejtorit të ekipës së parë. Edhe ata pyetën rason është i mundur të presin deri në janar, meqense nuk mushin me vendosën deri në janar me dhënë kontratë profesionale. Mirë po, unë nuk dojshë të dërgojë nisim prapë në Macedonim, basi që i ka mu 18 vjetë, edhe unë ushtrojshë ekipin e Prespas në atë kohë, edhe vendosa që të marrë të ekipin në divizionin e 2, Liga e 4 të Suedis. 51 vjeçari kujtoni edhe këtë fotografi të bardhit, i cilin testimet e skuadra e Spanjollit i kishtë shfrizuar për një fotokujtim në stadiumin Nou Camp të Barcelonës. Barcelona aty kur ishëm shku me po një lojë Barcelonës edhe në atë fotografi si që tregova dhe juve aty e pyta e nis ata merë mendja në njerë që ndoshta kime ardhen me lujten këtu edhe më tha qysh atëherë se u ka një vetëdijshëm edhe karakter të fort edhe tha jo ndoshta për Barcelona jo po në këtë fush ka me lujten edhe i ka rritë qëllimit po. A ke besu se nisi do të bëhet kaq i famshëm? Gjithmonë, do me thonë prej asoj dite që e ku marën, ku fillu me punu me ta në Suedi, edhe nisi e din vetë, ku pas thonë që nën asë njëherë nuk do të pushojmë, asë njëherë nuk do të dërzojmë, do të shkojmë i deri në fund. E ky është stadiumi skuadrës e njërë daneze Brondby, ati ku Enis Bardhi kishte servitur për 3 muaj të plota. Agim Sopi kujtoj një moment interesant me Enisin. Edhe moj men si sot ditën e parë, kur erdhëm deri këtu në te parkingu, shifsha se Enisi shumë i stresuar, edhe disi si u dritë, ashtu edhe pyta, Enis, qka është puna, është i stresuar, po, jo, po pak, ashtu, thash, ndëgjom të ashtu, këtu, kur t'ish mrenë në ndeshtore, sigurisht që do të kesh dikon në kratë djatë ose në kratë majtë lojtarë që të tullën aty pranë teje. Edhe kur tullësh aty, në basit dhe me thonë të jepësh dorën si cidit, po përshëndetësh, të është folit i Shqipë, një shofin si e komunikativ, i e social, do me hinë grupë shpejt, kur të shofin edhe kualitetet cilat i kije në fushë aty, mjafton është, a i në krajt djatë ose në të majtë, i thotë treneri 2-3 fjallë, i thotë që ku ka shumë djali mirë, ku ka komunikativ, po edhe lojtari mirë, atërë sigurisht se edhe është mundësia ma e madhe për t'hinë në kip. Se nuk ndohë që? Po jo, Brombi, si ky, në atë tremojoshën cilën ishte këtu, u shpallë edhe në gjatë vjeshtës, u shpallë lojtari ma i mirë ju në mëdheqit Brombit. Mirë po, Kim Vilfort, që ishte kapiteni i reprezentacionit Danimarkës, ishte sport drejtor këtu në Brombi, a i donë të jepë dhe kontratë profesionale, mirë po një sport drejtori i ekipit parë, do shte të presë deri në janar. Edhe më thanë, në qëse është e mundshme të pritë deri në janar. Deri në janar atër, u deshte që nisi të kthehet prapë në Macedoni, ku nuk i konvenon të asati as neve, edhe fatin e ka pasa si soj që i ra aloma mirë, në me thonë njerë shansa për me shku e nuk pesht në Ungarije dhe i dhanë kontratë profesionale atje. Pas ndërprerjes e marveshjes me kampionat e Kosovës në futbol Ferenikeli nga Drenasi në shkurt të këti viti, Agimi u këthyje në Malmo për të vazhduar me përgaditjen dhe zhvillimin e talenteve të rinjë të futbolit. Sopin fëmijët e inspirojnë. E këta djemë të rinjë, po i mësojnë fshtetësit e lojës e futbolit nga treneri i tyre. Ata po mësojnë se si të shëtojnë gjuajqet e lira si Enis Bardhi. Agim Sopi kështu i motivon ata.
BK, Lëviz i Kosovës, i Truicës. Edhe jam i shtuar. Kto? Që 2 vjet. Sa gjithë shumë. Shuta, kondicion, pasime, me dribllat. Esim. Mehmet. Esim. Nga jeni? Ke Ohrit. Ohrit, a? Po, Ohrit. I plaçur? Po. Jo. Amar prezime? Asani. Po çfarë do ajë ti? Çfarë? Ude Kosovë Prizren. Koja pozicija igraš tu? E, sredinu. Sredinu. Zadovoljan si od trenera tako? Da. Što najviše sakaš tu kad da treniraš? E, šut. Si që shift një këta tre lojtarë, është Artoni nga Mitrovica, preorë nga Mitrovica, është Amari preorë nga Prizreni, është Esimi preorë nga Ohri, këta në lojtarë ofanzirë, me Sushorë edhe Sulmuzë. Shtë që? Këta janë, ky Amari është 2006, Artoni është 2005, ndërsa Esimi është 2004. Shtë që preferojmë të ashtë shuta, sulme, dhe me thonë për sulmë, kur të vinë prej kondit, me gjetën shtyllën e dyta, tje qysh me gjetën atë felshin, po, shuta prej në vend, shuta prej nga lartësia, kështu që janë lojtarë shumë talentum. Por nuk janë vetëm këta tre djem të talentuar që po stërvitën të trajneria Gjimsopi, pasi janë edhe dy futbolistëri nga Shkupi, Bear Feta dhe Gjimel Jahi, të cilët janë nën përkujdesin e ti. Feta dhe Jahi kanë lënë përshqipje shumë të mira gjatë provave të organizuara tek skuadrat daneze Esbjerg FB U17 dhe U19. Trajneri Sopi është shumë i kënaqur edhe me punën e talentit tjetër, të cilin e ka sjell nga skuadra e Llapit të Pudujevës së Kosovës, Muhamet Hyseni. Ai po stërvitet rregullisht në Pildam Park të Malmos, aty ku më herët kishte ushtruar edhe në zbardhi. Sopi është optimist se nga të gjithë këta talent do të ketë ndonjë bardh të ardhshëm. Kam shumë shpresa, ky Amari për mua ky vogël është ka lloj mëstom ashtu se janë ylla të mëdhaj si Xavi, Iniesta, po ka shqiqimin edhe pse në 2006, fund 2006 ka perceptim të lojës të hatashëm. Artani është lojtar fenomenal, ka një stil këtë thënë si Messi, po me të vërtet e ka komën e majtë edhe qatë stilin e ka si pa interesum, po kur e merë topin ato është shumë i rezikshëm. Së një amarin topin që është letë. Esimi është edhe lojtar ofanziv me Sushorë që kam shumë shpresa se dhe të bëhen bardhëri. Agim Sopi është trajner që e një mjaft mirë futbolin e Maqedonisë atë të Kosovës, prandaj ishte e pashmangshme pyetja se çfarë mendon ai për ndeshjen e ardhshme gjysmëfinale të Ligës së Kombeve mes Maqedonisë dhe Kosovës e programuar për 26 mars në Shkup. Kjo ndeshje do të jetë historike për të dy përfaqësuesit, kështu që janë dy përfaqësuese me lojtarë cilësor. Edhe në Kosova ka lojtarë cilësorë cilët përlujna për liga të mëdhaja të Evropës, po ashtu edhe Macedonia, si që dim ka lojtarë cilësorë. Macedonia ka një ekip, du me thonë 70% lojtarëve janë atat cilët kemi pas në Unistinish, në profesionin Unistinish, dhe janë mjaft lojtarë cilësore dhe kanë dalë, janë të lutën në për ligat e Evropës. Do të vendosë, do me thonë, ajo profesuse cilë dhe të bënë gabime mas pakti, besoj se që ajo dhe ta përsakëm, po, fitusin. Kjo shans, do me thonë, vjen do shta një herë një jetë për këta lojtarë, janë ofër kampionatit evropian, kështu që e di që dhe ta japin maksimumin të dy ekipet, po, letë fitoj atat cilët janë më të mirë. Agimi nuk la pa e kujtuar edhe kohën kur kishte ardhur në Malmë të Suedisë, për të cilën na rrëfen vetë. Unë e ku marrë në Suedi 1987, po i bëjë, dhe me thonë, prej Shkupi. Erdha se motrën e kumë pasën këtu, mirë po ata morën i fare refuzimi, edhe para se dhijone, disa ditë para se dhijone këtu. Morën refuzim dhe u shpërngullën për Norvegji, tani erdha unë këtu në Suedi. Sa vjetë që ka qëtë? 17 vjetë. Takova një shok këtu Emin Fiden, i cili lujke futbol,
isha edhe një vit kisha në gjimnaz, në Zeflushmark, edhe vendosa për mos më kthy në Shkup, edhe fillova dhone të luj këtu futbol, në Suedi. O, ajo kategori ka qenë kategori e 6, mirë po ata më ndihmuan shumë për letra, se thilëshin këto në nëntin për migracion ku ishte, edhe kishin dëshirë që të nalë unë këtu në Suedi. Pas 2 vjetëve mi dhanë letrat, edhe pas taj këmë fillu e këmë lujtën edhe në për ekipet tjera, kisha një rast për me lujtën Helsingborgit, hyllën një ligë më naltë, dhe ishim pretendim për me shku edhe në bashkë në ligën kryesore, në ligën e parë kryesore të Suedis. Fillova me ushtru me ta një 3 muaj ku më ushtru, mirë po në atë klub ku isha atje, ta më dhanë disa pare pak të gatshme ashtu edhe na si fukarat që mi kam prej atje, me nëse kemi pritën dikush me marë që me minimu familjes, se une pa ta ardhë vetë këtu. Një vit pas, erda këtu edhe në Malmo, u shpërngula, edhe kum lujtën në Kroaci, klubin futbolistik e në kohë Kroacia isha të herë, Emin Fida lujke aty. Në një prej s'lol me të ktheva prapë këtu në Malmo edhe lujtën në Kroaci, janë një vjetë, tani shkova, këmë lujtë edhe për ekipin e Kosovës, pas taj shkova në IFK Malmo, ata ishin ligë 3, edhe ishin pretendim për me hinë ligën e 2, ati bona një 2 sezona. Në moshën 25 vjeqare vendosa me ndërprej, do me thonë, elitën e futbolit, do me thonë karierën aktive ashtu, edhe fillova më intereson të më bo trener, po nësë e digjit se 33 vjetë jam këtu. Agim Sopi jeton me bashkëshortën dhe dy djemët e tij Albinin 19 dhe Edvinin 17 vjeçar, të cilët nuk i takuam në shtëpi për shkak të angazhimeve në punë dhe shkollë. Agim Sopi nuk është vetëm strateg i mirë i futbollit, por edhe mikpritës shumë i madh dhe njëri modest. Lajm TV i kaloi 2-2 të mrekullueshme në Malmë të Suedisë. Kjo foto selfie le të mbetet një kujtim i veçantë dhe i paharrueshëm.